Pra, si nuk parapat më zoti Ademi, keni qenë palë negocuese. Si nuk parapat në një moment të kësaj marrëveshje të përmendur. VMRO DPM-ja po përballet me presion të fortë nga ana e faktorit ndërkombëtar për të votuar ndryshimet kushtetuese. Madje ky presion vjen edhe nga EPP-ja, Partia Popullore Europiane apo grupi partive të djathta drejt qendrës, të njohura ndryshe edhe si Parti Demokristiane, ku bën pjesë edhe vetë VMRO DPM-ja. Këtë informacion e ndau mbrëmë në Klik Plus deputeti i BDI-s Gjevat Ademi. Presioni është i madh. Opozita Maqedonase. Presioni nga kush? Nga të gjitha anët. Nga miqt tanë ndërkombëtar. Nga kancelarit vendim marse. Nga institucioni ku spektri politik, në rastin konkret, VMRO DPM-ja është antar. EPP, ku partit demokristiane, popullore, evropiane janë të organizuara në një organizëm gjithë evropian, vetë kryetari ja ka bën me dije zotit Mickovski se sjellja e papërgjegjshme gati destruktive e VMRO-s në këtë proces do ketë tagrin për atë si parti, do ketë tagrin koston përgjegjësinë për leadershipin e atij subjekti dhe e fundit fare do jetë katastrofale për Maqedoninë si shtet. Nga ana tjetër, sipas ekspertit të së drejtës kushtetuese Mersi Maksuti, presioni që ushtron VMRO DPM-ja ndaj deputetëve të saj paraqet shkelje të kushtetutës. A dini se me këtë presion që bën VMRO-ja krerët e saj, është shkelë kushtetuta, është paraqet shkelje flagrante të kushtetutës. Pse paraqet? Sepse kushtetuta, kushtetuta garanton mandatin e lirë përfaqësues të deputetit ose mandat lirë parlamentar. Mandati lirë përfaqësues ose mandati lirë parlamentar do të thotë që deputeti ka të drejtë të votojë vetëm sipas bindjeve të tij politike. Dhe nuk pranohet asnjë presion, qoftë edhe liderët politikë. Profesori Arber Çeliku mendon se VMRO DPM-ja nuk e ka problem të votojë ndryshimet, por ka hallin e shpëtimit të lëkurës së saj. Ndryshime kushtetuese Maqedonia kapsuar edhe në 2001-shin, të mësuar me ndryshimet kushtetuese. Edhe kësaj radhe nuk e kam problem të bëjnë ndryshimet kushtetuese, unë nuk besoj shumë në idealin atyre, thjesht besoj se ata janë bëjnë mëtimet e fundit për shpëtuar lëkurën e vetë. Në emisionin e mbrëmshëm Klik Plus, panelistët diskutuan edhe për kujdesin që duhet patur në momentin kur do të ndryshohet preambula e kushtetutës së vendit. Me çrast, ajo në asnjë mënyrë nuk duhet të reflektojë shtetin monoetnik, siç thanë panelistët, por karakterin multietnik të tij.